Të ndëruar shikues, u rikthyem me personalitetin e ditës dhe temën për të cilën do të flasim sot. Në fakt, sot do të flasim për një temë të bukur realisht, sepse gjithmonë kur flitet për artin, për shfaqjet teatrore, janë tema të bukura dhe sigurisht të japin energji pozitive dhe pasditeve tona në premisionin tonë. Ne sot do të flasim konkretisht për një shfaqje teatrore e cila mban emrin Ëndërimi. Në fakt është si proces, por dhe më pas edhe si shfaqje teatrore që është përshtatur dhe njëkohësisht ka kryer dhe rolin e regjisë në këtë rast, regjisori tani më i mirënjohur tetovar Petrit Neziri. Përshëndetje dhe mirë se na erdhe zot Neziri. Mirë se u gjetëm dhe faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë fillimisht, ne ju përgëzojmë për këtë shfaqje. Ka pasur shumë mbresa pozitive në shoqërinë tonë, nga ajo që kam dëgjuar nga miqtë dhe nga shoqëria, por megjithatë gjithashtu ju falenderoj që gjithmonë ndani kohë dhe hapësirë për të qenë pjesë e emisioneve tona. Ju jemi shumë mirënjohës. Faleminderit, mirënjohja është reciproke. Ju faleminderit shumë, është kënaqësi e veçantë për mua që të gjendem në këtë studio. Gjithmonë dhe jam shumë i nderuar të jem misafir në emisionin tuaj. Shumë faleminderit. Atëherë fillimisht unë dua të flasim pak në lidhje me atë qëllimin dhe motivimin ose inspirimin për të përshtatur dhe për të qenë regji i një shfaqje teatrore të tillë. Në fakt kjo është shfaqja ime e tretë si regjisor. Do të them përfshi këtu edhe shfaqjen e diplomës, e cila pastaj gjeti vend edhe në skenën e teatrit, konkretisht në teatrin e Tetovës. Në më thënë, pas shfaqjes Kthesa, që ishte shfaqje diplome, pastaj me shfaqjen 5 djelmoshët që u realizua para 2 viteve, kjo realisht është shfaqje e tretë e imja si regjizor, por në këtë rast kam bërë edhe disa intervenime dramaturgjike me të cilën e përshtata këtë shfaqje. Në më thënë, në fillim më frymëzoi shumë tema në të cilën autori Babis Tsikrilopoulos, një nga autorët grek, ka bërë këtë tekst dramatik Ah veshkët e mia, të cilën kishte vite që e kishte lexuar, por mua më la mbresa jo mënyrë se si është shkruar teksti dramatik, por tema dhe një motiv shumë karakteristik që kishte të bëjë me marrën përgjithësi me tregti organesh që ndoshta për aktualitetin flet shumë. Dhe ky motiv, domethënë, gjatë procesit punës u shëndrua si një procesi tregti dëshirash. Domethënë, për të realizuar një ëndër të madhe të dy personazheve protagonist në këtë vepër, ëndër e cila, domethënë, buron si një fiksim më tepër të imagjinatës së tyre për të shkuar diku. Qoftë edhe një pushim për dy vete, një javë ditë në Egjipt apo thell diku në Afrikë, ofrohet një mundësi e tillë, por në shkëmbim të kësaj ëndërre ata duhet me pretekstin për ndihmë humanitare u ofrohet që të japin të dy nga një veshk me qëllim që të realizojnë ëndrrën e tyre, por në këtë rast edhe ai që ofron, domethënë personazhi i tretë, këtë mundësi, këtë ofertë, edhe ai realizon ëndrrën e tij për një pasuri të majme materiale. Në me thënë, i gjithë procesi, prandaj e quajt e ëndërimi, sillet rreth një fiksimi ku se cili ka ëndrrën e vetë që do të realizoj dhe në tryes, kushtimisht thënë, kanë vënd tregtinë e dëshirave dhe ëndrave. Dhe kështu filloi, në fakt ne morëm një motiv nga teksti dramatik dhe pastaj gjatë procesit punës filluam me aktorët së bashku të zhvillojmë. Do të thënë, duke intervenuar në disa vende në dramaturgjikisht, duke e plotësuar me
ne që i themi monologje autoreferenciale nga ana e autorëve, po të cilët janë të përshtatur në kontekstin e çfaqjes, dhe duke e ndryshuar komplet fundin e veprës për t'ja përshtatur realitetit dhe për t'ja përshtatur besueshmërisë para së gjithash të kësaj vepre. Dhe unë mendoj se çfaqja pati sukses. Me qenë se përmendët trafikimin e organeve, në këtë rast veshkëve, do thot ka një mesaj, ka një urtësi e gjithë kjo çfaqje teatrore, sigurisht? Unë mendoj se po. Me thënë, ai motiv mu më tepër e mora si një pikë nisje për të zhvilluar një proces. Mm-hmm. Qëllimi ka qenë që ne në fakt punova me aktorët të rinjë, të cilët janë të sapo diplomuar, disa të diplomuar dhe të pa punë, dhe disa të tjerë të cilët janë në punë. Po arritëm që të bëjmë një ansambël të përbashkët, pa marë parasysh se jemi të shpërndarë, dhe me thënë, dikush është në institucione apo dikush jo. Entuziazmi e shtyri që këj proces të zhvillohet njëherë duke qënë shumë të sinqertë në hulumtime bashkë. Dhe kjo gjetje, dhe me thënë, kjo frymëzim i marë nga kjo motiv, në bëri që ne, për shembull, gjatë procesit të ashtrim çfaqen duke zbuluar edhe dimensione tjera brenda veprës, të cilat pastaj në një mënyrë, ose duke shfrytzuar edhe shkathësinë e aktorëve, dhe me thënë, arritëm që ti bëjmë pjesë përbërëse të çfaqes. Po. Përse ëndërimi? Përse mban titullin ëndërimi kjo vepër? Ëndërimi për shkak se, domethënë, unë nisem nga një bisedë gjatë procesit që kemi bërë me njërin nga miqtë e mi, i cili është edhe autori i posterit të çfaqes edhe reklamës dhe materialit reklamues. Mm-hmm. Domethënë, në bisedë sipër me të arritëm në një përfundim të përbashkët, që kur themi që çdo herë prej e këtyre e një kurthi të tillë janë njerëz të cilët jetojnë në kushte substandarde, janë njerëz për shembull ekstremistë të varfër, bëjnë jetë nomade, mm-hmm. Me thënë, dhe ato zakonisht janë prej e këtyre kurtheve. Por megjithatë, fati i njerëzit është që kjo ndoshta është edhe universale, por unë e them që fati i njeriu është që sa më i varfër të jetë materialisht, është më tepër ëndrimtar. Për shkak se atij mungon gjithçka dhe ëndra e tij kur bëhet fiksim, ai don t'i realizoj për një herë të gjitha. Ndërkohë që njeriu i kamur, atij kur i mungon ndoshta vetëm një gjë. Dhe nuk ka nevojë për një ëndër shumë të madhe. Dhe ëndërimi rodhi doli spontanisht si emër. Do të thonë e cila shumë bukur ju për shtat çfaqes. Kjo çfaqe realisht është ka luajtur në Tetov, megjithatë a pritet që të realizohet ndoshta edhe në qytete tjera? Ne do kishim dashur si ekip, mm-hmm. Do të thonë që të realizojmë gjithandej. Por kur jemi këtu, unë them që çfaqja u dha 3 herë, do të thonë përfshir këtu edhe premierën. Në skenën e Qendrës për Kulturë për Tetov, në Tetov. Ne jemi shumë të interesuar që çfaqen për shembull ta promovojmë edhe në festivale të ndryshme teatrore. Po kur jemi këtu, nuk mund të ri dhe pa u falendëruar njëherë në institucionit nacional Qendra për Kulturë Tetov, respektivisht drejtorit Arlin Tuseni, i cili bëri të pamundurën dhe bëri një gjest të jashtëzakonshëm duke na lënë komplet infrastrukturën brenda për të zhvilluar fillimisht provat dhe pastaj për ta dhënë premierën dhe reprizat. Gjithashtu institucioni nacional Teatri Tetovës Tetov
dhe drejtorin Bekim Smaili, i cili na ndihmoi duke na ofruar komplet infrastrukturën teknike, ndriçimin dhe disa elemente që na elemente skenografike apo rekvizita që na duheshin na hë për hë. Po. Dhe kjo e bëri që çfaqja në një farë mënyre të përjetohet në skenë si një ngjarje kulturore në Tetovë. A ka qenë realisht e vështirë dhe sfiduese për të realizuar një shfaqje të tillë teatrore, qoftë në aspekt të përshtatjes dhe regjisë, të cilën ju edhe e keni bërë, besoj me shumë përkushtim, po megjithatë edhe në aspektin e asaj që të gjenden aktorët që t'ju përshtatet roli i cili duhet të luhet në skenë. Kjo ka qenë një sfidë e veçantë ose për juve tani më është e lehtë sepse keni përvojë në këtë drejtim? Jo, pikërisht çdo përvojë është ndryshe, domethënë. Po edhe kjo që thatë, e gjithë kjo që përmendet ju, quhet proces. Pa. Do me thënë, tek ne. Duke filluar nga përzgjedhja e materialit, pastaj tek përzgjedhja aktorëve, tek përzgjedhja ekipit, realizues i gjithë kjo është proces. Pastaj proces i punës është më vetë. Do me thënë. Dhe unë i përkas atyre regjizorëve të cilët i a gjenë rolin, në më thënë... E përshtatin aktorin. Aktorin, në më thënë, a jo aktorit rolin. Në më thënë, gjatë procesit të ndërtimit të çfaqjes, në më thënë, duke filluar, si në rastin konkret, duke filluar 2 muaj për para përshtatja, pastaj gjatë përshtatjes fillojnë të dalin personajët në sipërfaqe dhe ti fillon lart poshtë kesh një vizion se cilët nga kolegët tu, duke u nisur nga fakti që unë paraprakisht jam aktor, pastaj regjisor, i njoh kolegët dhe në bazë të asaj filloj, domethënë mendoj për cast. Dhe duke qenë i sinqert në këtë drejtim, ti fillimisht në fillim je i sinqert me vetveten, pastaj edhe me kolegët. Dhe i gjithë ky proces në fund kurorëzohet me një sukses i cili nuk ka për ambicie për të çuditur botën, por ka një ambicie ose një vizion për të bërë një çfarë profesionale, dinjitoze, me të cilën mund të përballemi me publikun tetovar. Kështu edhe ndodhi. Dhe unë jam shumë i lumtur për këtë. Aq më tepër që unë ndoshta tash është hera e tretë me radhë që unë punoj me disa aktorë të cilët e kanë kuptuar, kanë përshtypjen sikur e kanë kuptuar ku është thelbi i teatrit, përtej elementeve tjera përbërëse, si që janë talenti, apo që pa diskutim i kanë, por atë që mua më bënë shumë të lumtur, unë kam identifikuar përveç entuziazmit tek ata, është ajo disciplina ushtarake që e kanë. Dhe unë mendoj që ajo e bëri që suksesi të jetë të delë në sipërfaqe. Dhe unë jam shumë i lumtur për këtë. Sa kohë do të Petri që ka marrë përshtatja, përgatitja për të shfaqje, para prake mendoj, për para se të shfaqet? Keni punuar gjatë? Relativisht gjatë. Dhe thënë, njëherë normalisht morëm tekstin, edhe një herë rilexuam e pam ku janë ata gjetje të cilat autori me mjeshtri ka arritur ti përcjell. Kishte gjëra me të cilat a kupton nuk flas në aspektin e strukturës të tekstit, ku kishte nevojë që ne të për nevojat e çfaqjes të intervenoni. Dhe më pas filloj një proces pune, në me thënë hullumtimi, në tavolin. Më pas procesi mizanscenal e vendosjes në skenë, në njërën nga hapsirat e teatrit të Tetovës, dhe më pas procesi u zhvillua që
u përmbyll faza mizanscenale, ne i themi bruto. Mm-hmm. Dhe me thënë, edhim ku lëvizim dhe për sken, dhe aty procesi unë dal për të shkuar në pushime, dhe me thënë, që pastaj u rikthyem dhe për dy javë ditë në skenën e Qendrës për Kulturë për Tetov, në Tetov u rumbullaksua i gjithë procesi mizanscenal dhe me datë 4 patëm 4, 5, 6 patëm premierën e shfaqjes. Në fakt, përmendët që është shfaqja e tretë në radhë që ju jeni regjisor, a mund të themi që jeni lehtësuar tani në këtë pjesë, sepse janë tre shfaqje radhazi dhe sikur përvoja ndoshta ose puna për kushtimi e ka bërë që tani më të jeni pak më rehat? Ja, pyetje shumë e mirë. Por, pyetje shumë e mirë në sensin që unë do vazhdoj të regjiroj duke mësuar. Mm-hmm. Me thënë, unë dhe vazhdoj procesin e vënjes në skenë të shfaqjeve teatrore, por para prakisht duke studiuar vetë edhe duke mësuar. Faza e vënjes në skenë të shfaqjeve teatrore nga përvoja, do vije dhe shfaqje diku më vonë. Mm-hmm. Dhe me thënë, kur dhe me qofë se kemi jetë e shëndet deri atëherë, por unë dhe vazhdoj të regjiroj duke mësuar. Kjo është shumë e rëndësishme të theksohet, për shkak se duhet paraprakisht të përballemi me procesin, duhet të formojmë një proces hulumtimi dhe pastaj ai proces hulumtimi spontan të zhvillohet deri në premierë, por asaj paraprin një proces i hulumtimi duke lexuar shumë, duke parë shumë, duke u konsultuar shumë me kolegë që kanë përvojë të jashtëzakonshme në këtë drejtim dhe kështu kam vepruar gjithmonë. Dhe më pas kam fatin që ende domethënë mund të jem nga ata regjisorë të cilët regjirojnë duke mësuar e jo prej përvojës. Pa. Faza që dhe duhet të regjirojmë me përvoja, ajo dhe vje spontanisht. Pikërisht. Në fakt, është një pyetje që ua kam bërë edhe në emisionin e kaluar, kam përshtypjen. Është më lehtë të jesh aktor apo regjisor? Ose cila është më e vështirë? Të dyjat. Të dyjat kanë përgjegjësi. Të dyjat kanë përgjegjësi jashtëzakonshme. Të dyjat kanë rëndësinë e vete. Mm-hmm. Të dyjat kanë peshën e tyre, domethënë, dhe përgjegjësinë, obligimet dhe përgjegjësinë. E madhe, dhe me thënë, nuk është letë. Mm-hmm. Ashtu si që një aktor, dhe me thënë, e ka një proces të zhvillimit të rolit, dhe a i zhvillon procesin e vetë të hulumtimit, regjizori ndoshta e ka të trefisht. Sepse regjizori, në qofë se aktori mban përgjegjësinë për rolin që bën, dhe përgjegjësinë për të qenë i denjë në skenë edhe me kolegët, regjizori ka përgjegjësi për të tërën. Prandaj them si aktor, si regjizor janë profesione në fakt kur flas për aktor dhe regjizor me plot kuptimin e fjalës, janë dy profesione shumë të vështira, por njeriu në qoftë se me i punon me shumë dinjitet dhe me shumë përkushtim, kënaqësia është shumë e madhe. Pikërisht. Mbasë është edhe ajo dëshira e madhe e juaja për profesionin tuaj që keni, sepse kam përshtypjen që nëse zgjidhni një profesion që ju edhe e doni, e dashuroni realisht, do të keni sukses. Absolutisht. Po të kthehesh edhe një herë, përsëri do të zgjidhja të dyat. Sigurisht janë elemente të cilët padyshim që duhet përmenden. Nëse themi për shfaqjen e radhës ose planet që i keni për të ardhmen, ndoshta është pak herët, ndoshta është spontane dhe pritet që të realizohen atëherë kur ta kënë kohën e caktuar? Ne e kemi dhenë hakun tonë. Në konkursin e radhët e ministrisë
për kulturë. Unë, si gjithë kolegët e tjerë, kam konkuruar për çfaqje institucionale dhe do vazhdoj edhe me këtë teatrin alternativ, me këtë teatrin avantgard, për të punuar gjërat të cilat i ofron mundësia e projekteve të ashtu quajtura projekte private. Dhe mendoj se do të bëj çmos për shembull që të vazhdoj kontinuiteti i kulumtimit, do kisha thënë më tepër, dhe të shfaqjeve teatrore, qoftë si aktor, qoftë si regjisor. Po. Me qenë se flasim për sukseset dhe për një karierë të suksesshme në botën e artit, me qenë se tani janë edhe konkurset për regjistrim në për fakultete, konkretisht në fakultetin e artit, cilët elemente duhet të kemë parasysh ata të rritë të cilët dëshirojnë që në të ardhmen të jenë artist, aktor, sigurisht të suksesshëm? Çfarë duhet të kemë parasysh? Talent, punë apo edhe elemente tjera? Në fakt, unë nuk jam pedagog në aktrim, unë jam vetëm aktor dhe regjisor teatri. Por nga përvoja ime, unë do mund të kisha sugjeruar, do me thënë që ajo si fillim, do me thënë, përballja e parë duhet jetë leximi permanent. Do me thënë, duke filluar nga antika e këndejt, duke njohur autor të kohës antike, kohës klasike, moderne, postmoderne, kështu me radhë, dhe duke pasur një vizion, duke pasur informacion se si zhvillohet teatrin sot, në me thënë dhe trendet e teatrit. Leximi në plan të parë, disiplina në punë është gjë më e rëndësishme, dhe talenti i cili nuk më varet nga ai. Do të thënë talenti është diçka që ose e posedon ose nuk e posedon, ose se është një gjë që nuk e din, nuk mund ta dish se e ke. Po, sigurisht, më pas se janë edhe ato përkrahjet pastaj që duhet të jenë nga rrethi, nga artistët më të mëdhej që duhet të ndihmojnë. Kjo absolutisht, ne qëndrojmë në dispozicion për këshilla, për gjëra, por unë prapë them, më të informuar, ata pretendent më të informuar dhe të ishin në qoftë se drejt për se drejt i komunikojnë me ata që janë pedagog në Akademinë e Arteve. Sigurisht. Zoti Petrit, unë ju falenderoj shumë që ndat nga koha juaj për qenë sot pjesë e emisionit tonë. Ju falenderoj shumë, por a mund edhe një minutë se unë desha të nuk kam edhe si mos falenderohem, në me thënë, që kjo ngjarje kulturore nuk do të ishte bërë, apo nuk do kishte ky sukses në qoftë se fillimisht i përmenda, në me thënë, Institucionin Nacional Qendra për Kulturë të Tovë, Institucionin Nacional Teatri të Tovës, më pas bashkëpunimin që kam pasur me aktorët e mrekullueshëm, në thënë, duke u nisur nga Vullnet Ismani, nga Ardit Selmani, nga Abdullah Osmani, nga Kujtime Ahmeti, nga Edmond Sadiku, nga bashkëpunëtorët e mi, të cilët kanë bërë punën vetmohuse të jashtëzakonshme, siç është skenografi Bilgaib Kolçishte Bige, do të thënë kostimografia Medina Hoxha, kompozitori që bëri muzikën e shfaqjes, Blerim Qamili, dizajn posterin e dhe materialin reklamus të shfaqjes, Nagip Ismaili Nagi, fonistin Luan Dehari dhe ndriçuesin, me thënë, Rushan Hamidi. Ky është në fakt ekipi i tërë i kësaj shfaqje, të cilët më besuan, dhe me thënë, lëshuan besimin të kun për t'i udhequr dhe në fund për të dalë të sukses shumë bashkërisht, i falenderoj shumë. Dhe besoj që keni bërë një punë shumë të madhe, pasi që suksesi ka qenë evident dhe thash pak më herët ka lënë shumë bretha në shoqërinë tonë edhe kjo shfaqje, ashtu si edhe shfaqjet e mëhershme që ju keni qenë regjisor. Edhe njëri falenderoj shumë zoti Petrit, duke ju dëshiruar shumë suksese në karrierën tuaj të mëtejme, ju mirëpresim sërish në premisionet tona. Falënderit, me kënaqësi më të madhe dhe sërish
Ju falenderit shumë, juve dhe shikuesve të TV Kohës. Falenderit dhe njerë. Falenderit. Nderuar shikues, ju vazhdoni që ndroni edhe më tutje me programin ton, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës, ku konkretisht kemi folur për artin edhe atë jemi ndalur tek një shfaqje teatrore që mban titullin Ëndërimi në përshtatje dhe në regji të Petrit Nezirit. Ju vazhdoni edhe më tutje që ndroni me ne, do të rikthehemi vetëm pas pak në pjesën tjetër.